Të dashur bashkëqytetar, miq të mirë të faqes sime sociale. Teksa viti po mbaron, po marr pak prej kohës suaj për të ndarë me ju një reflektim dhe një urim. Ky që po mbyllet ishte një vit tejet i ngarkuar, me plot momente posaçërisht vështira që na sprovuan durimin, na lënduan shpresën dhe së fundmi na lëkundën deri edhe tokën nën këmbët tona. Tërmeti i 26 nëndorit ishte kulmimi tragjik i këtij viti kaq të vështirë. 51 të vdekur, thuajse 1000 të plagosur, mijëra familje që në më pak se një minutë humbën çatin mbi krye. Dhjetra mijëra të tjera që lanë shtëpinë në Tiranën e Durrës në presionin e ankthit të pashembull që pllakosi zemrën e Shqipërisë, mund të kishin gjunjëzuar kudo. Mund ta kishin kthyer vendin tonë vite e vite të tëra mbrapa. Duke kaluar ditë dhe netë shumë të gjata përmes gërmadhave ku kërkoheshin jetë, turmave të njerëzve të mbledhur bashkë nëpër rrugë, në errësirë dhe në të ftohtë, në korridoret e spitaleve, funeralet e viktimave, kampet e përkohshme më pas në hotelet, banesat me qira dhe çadrat dimërore ku sistemuam në kohë rekord, mira e mira të pastre, nuk më shëndar një sekond mendimi se mund të kishte qenë edhe më keq. Edhe shumë më keq. Në një farë mënyre ishte një mrekulli që numri të vdekurve nuk qe shumë më i lartë. Që numri të plagosurve që ndruan jetë në spital nuk qe shumë më i madh. Që numri i pallateve dhe i shtëpive të kthyera në varr larg qoftë për banorët e tyre nuk qe shumë herë më katastrofik. Kjo mrekulli ishte nga dora e Zotit që u ndal aty, po edhe nga mira e mira duart tona. Dhe nga duart e plot miqve të mirë në ditë vështirë që vrapuan e na u gjendën në krah. Reagimi i menjëhershëm i forcave tona kërkim shpëtimit, ushtrisë, policisë, zjarfikësve, mjekëve, infermierëve, shpëtoi dhjetra e dhjetra jetë të mbetura në fijen e perit, nxori nga rreziku për jetën dhjetra e dhjetra të tjera, dhe kuroi mijëra plagë, të mëdha e të vogla, në trupat e qindra të plagosurve. Fale dhe vale së nxehtë të qindra mijëra zemrave shqiptare, cilat u përfshin me një herë në mbështetjen e njerëzve e u bën me shpejtësi miliona, si dhe falëngrohtësisë dhe sigurisë shtuar, që sollën në zemrën tonë të thyer, qindra e qindra, forca të angazhuara nga vendet mike, rreth rrotull në rajon, në Europë e deri më tani në Atlantikut, ndodhi mrekullia e rilindjes shpresës mund mes të gjitha saj sëmtie. Shqipëria e ndarë në ditët e diellë nga politika ndotëse, shërmbjellëse dhe mediat çoroditëse, keqndjellëse u bashkua. Si rrallë herën parë, shqiptarët u bën bashkë përballë një tragjedie që na tregoi se sa të vegjël jemi, po dhe sa të fortë mund të jemi kur të bashkuar i dalim të keqes përballë. Jetuam ditë e netë të paharrueshme, cfilitse për nga ngarkesa e tyre dhe të jashtëzakonshme për nga intensiteti i peshës emocionale. Pam me sytë tanë vlerën e paqëmushme të njerëzillokut, të duart shtrira nga njëri tjetrit, të bashkimit me njëri tjetrin, për njëri tjetrin, dhe ja dolëm. Për te jetëve që nuk i kthejmë dot, për te plagosjeve që nuk i ndalnim dot, për të shkatrimeve që nuk i pengonim tot, ne ja dolëm të mbijetojmë me dignitet dhe me shpejtësi goditjes aq tragjike. Ne ja dolëm të mos lëm vetëm asnjë fatkeq, të mos lëm jashtë në rrugë madhe asnjë familje, të mos mbetemi asnjë javë peng i kampeve të emergjencës, ku zakonisht ngjizen bashkë dëshpërimi, konfuzioni, pasiguria, dhe pislogu administrativ e mediatik po gjësoj. Ja dolëm të japim strehe dhe ushqim të ngrohtë dhe perspektiv të qartë
në kohë rekord, mira familje, sistemuam mira njerëz të çdo kategorie sociale në hotele me kushte optimale, me kujdes të posaçëm mjekësor për të smurët e me shërbim të dedikuar arsimuar për fëmijët. Mira të tjerë sistemuam në shtëpi me qira, shpeshherë më të mira se sa ato që humbën, apo ku ende nuk kthehen dot. Mira të tjerëve akoma, u siguruam çadrat dimrore brenda oborave të shtëpive të tyre të pabanueshme në fshat. Ja dolëm ta përballojmë furtunën e emergjencës imediate shumë herë më shpejt dhe ku e ku më mirë se sa kur në një herë më parë në këtë shtet. Pavarësisht se kur në një herë më parë në 30 ditët e fundit furtuna e një fatkeqësie natyrore s'ka qenë kaq e frikshme në përmasat e saj. Po njësoj në dhe da dalim edhe në sfidën e rindërtimit. Pavarësisht se kur më parë një qeverie të Shqipërisë nuk i ka rënë kurriz një barë kaq e madhe sa ky rindërtim masiv në një garë maramendse me kohën. Por dhe da dalim me se s'bën, sepse sot jemi më të fortë se sa përpara tërmetit. Jemi të gjithë më të vetëdijshëm për forcën që kemi, si vend dhe si shoqëri. Unë vetë jam ende më i bindur në forcën e kësaj shumicë qeverisëse dhe akoma më i vendosur për ta bashkëqeverisur këtë vend me ju, njerëzit e zakonshëm, edhe më mirë, edhe më drejtë. Libra dhe shenjtë thonë se tërmeti vjen si një keqje e madhe, për të sjellë njerëzve mundësinë të pendohen e të pastrohen. Por për te debatit për besimin a mos besimin Zot, dhe falë energjisë madhe pozitive, që u gjenerua si reagim kombëtar ndaj goditjes shkatrimtare të tërmetit, ky është në sytë e mi momenti i një fillimi të ri. Për të prodhuar më shumë energji pozitive dhe arritur më shumë për vendin dhe për fëmijët tanë. Më duhet t'ju rrëfehem se ideja këti momenti si një mundësi për një fillim të ri, më ka kapur dhe pushtuar pak e nga pak, qysh se plasi konflikti absurd politik i gjysmës së parë të vitit. Mëtej, ku refuzimi i Shitë Europian për çelje negociale me Shqipërinë shkaktoi një tërmet psikologjik mbi këtë shoqëri të lidhur pasgjithshmërisht me ëndrrën europiane, ky mendim mu përforcua si nevojë për një fillim të ri. Por tërmeti i së 6 nëntorit, me forcën reaguese dhe energjinë përbashkuese që gjeneroi, u bë vetë momenti i fillimit të ri për Shqipërinë që duam. Të dashur miq, nuk duhet ta humbim kurrësi këtë momentum të ri për të kapitalizuar mundësinë e thellimit të procesit të rilindjes ekonomike e sociale që ka krijuar ky fundvit kaq dramatik. Nuk kemi kohë për të humbur. Duhet të shtyjmë me forcë përpara dhe të bëjmë pa humbur kohë. Tani, për ditë, çdo punë që s'duhet lënë më për nesër. Me ndërtimin e shtëpive, si kryefjalë e vitit që po hyn, duhet ta kthejmë vitin e ri në një vit rezultatesh domethënëse për shtëpinë tonë përbashkët. Shqipërinë që duam. Viti 2020 duhet jetë viti i kurimit shembullor të plagëve të shkaktuara nga tërmeti. Deri në fund vitit 2021, ato plagë duhet të kthehen në shëmbulltyra të forcës, besimit, shpresës shqiptare të ardhme. Brenda vitit 2020, çdo familje jashtë qytetit që ka humbur banesën individuale duhet hyrë në një banesë të re, më të mirë se sa ajo që ka humbur. Deri në gjysmën e parë të vitit 2020, duhet jenë ngritur në qytetet e prekura të gjitha kantieret e lagjeve të reja. Shkollat, kopshtet, spitalet, qendrat shëndetësore të dara jashtë funksioni, duhet të rindërtohen nga e para, deri në shtatorin e ardhshëm. Në sezonin e ri shkollor 2020-2021,
Fëmijët e shkollave të rënuara do të nisin mësimin në shkolla të reja, me kushte shumë më të mira se sa ato që kishin përpara tërmetit. Rindërtimin duhet do ta bëjmë pa cënuar prioritetet, qëllimet dhe objektivat themelor të këtij mandati qeverisës. Dhe viti 2020 duhet shënohet si viti I një kthese historike në shërbimet për qytetarët. Revolucioni digital në ofrimin e shërbimeve në çdo sportel shtetror, I cili nis janar me një blok të parë shërbimesh, do të jetë një ndihmëse jashtëzakonshme në këtë drejtim të domosdoshëm. Brenda vitit 2020 duhet marr fund historia e aplikimeve me dosjen sa një malë, që sot e 30 vjet I kërkohet qytetarit për një shërbim, duke detyruar të bredh në 10 razyra për të siguruar dokumentat e nevojshme për një aplikim. Dokumentat që jepen nga shteti për një dosje aplikimi nuk duhet I kërkoj më qytetari zyrë më zyrë, po duhet I siguroj vetë shteti. Nga pritës pasiv të qytetarëve, në për sportelet e shërbimeve, punojësit e sporteleve duhet kthehen në shërbëtor të çdo qytetari dhe të plotësojnë dosjen për llogaritë qytetarit me të gjithë dokumentat që lëshohen nga institucionet shtetërore. Qytetari duhet të aplikoj online, nga smartphone-i, shtëpia, apo një kompjuter në post anësinë administrative ose diku tjetër, dhe duhet paraqitet në sportel në afatin ligjor vetëm për të marrë dokumentin që kërkon. Kështu të shpëtojmë nga shumë telashe dhe pamundësi objektive edhe të gjithë qytetarët shqiptar jashtë vendit, të cilët nuk mund të rrinë për radha kur vinë në Shqipëri për pushime dhe asë nuk mund të presin pushimet për të marrë shërbime në sportelet e shtetit shqiptar. Boll me cejaket e panumërta, rrëshfetet e padurushme, radhë e pafundme dhe stresin e njeriu të zakonshëm, sa herë që tash 30 vjet niset për të nxjerrë një copë letër në zyrat e këtij shteti. Fundi I vitit 2020 duhet të jetë dhe fundi I këtij kapitulli 30 vjeçar, vargmanësh të pafundur me letra në sjelljen e popullit që kërkon shërbim në sportelet e shtetit. Viti 2020 duhet shënohet si viti I vënjes përpara lupës ligjit, të çdo pasurie që bëhen nga krimi dhe nga trafiqet e çdo lloji. Për këtë, ne jemi gati. Për ofensivën më shembullore ndaj botës krimit dhe kapedanëve të asaj bote, të cilët do t'i përballim me forcën e ligjit. Me të nisur viti I ri, tërmeti I shtetit do të bjerë fort në themelet e asaj bote, përmes një zinxhiri të pandërprer operacionesh policore e çështjesh gjyqësore me të fortët që I bëjnë kashillëk komunitetit, shoqërisë dhe këtij vendi, I cili nuk e meriton njollën e pislogut të tyre në sytë e mbar botës. Kush ka kryer krime dhe është dënuar? Është akuzuar nga prokuroria, po I ka shpëtuar dënimit, fal aleancës zezë me KÇK-n, është hetuar apo është nën hetim nga organet drejtësisë brenda ose jashtë vendit, duhet provoj pastërtinë e burimit të pasurisë ose duhet ta humbas pasurinë. Viti 2020 duhet shënohet si viti I fillimit një historie të re shqiptare, në administrimin dhe në zhvillimin e pasurisë madhe kombëtare, të bregdetit të mrekullueshëm të Shqipërisë. Zaptimi I plazheve dhe pamundësia e njerëzve të këtij vendi për të zgjedhur sipas dëshirës e mundësisë tyre, nëse duan të shkojnë në një plazh publik apo në një plazh me pagesë, duhet marrin fund. Po kjo është vetëm aja, sepse me radhë duhet ndalohet çdo lloj ndërtimi më tejshëm pa plan, pa kuptim, pa cilësi e pa asnjë përputhje me ambicien e Shqipërisë turistike.
Shqipëria ka nevojë për projekte dhe investime që e kthejnë potencialin e vijës sonë të mrekullueshme bregdetare në një burim fuqie ekonomike transformuese dhe krenarie kombëtare. Viti 2020 duhet shënohet si viti I nisjes së investimeve të huaja serioze në vijën bregdetare dhe investimeve vendase të cilësisë së parë që duhet ta fusin Shqipërinë më në fund në një grup me malin e zi, Kroacinë apo Greqinë, duke krijuar kapacitete pritëse për turizmin e shtrenjtë, që sjell më shumë të ardhurë dhe krijon më shumë vende të reja pune të paguara shumë më mirë. Viti 2020 duhet shënohet si viti I zgjidhjes përfundimtare të problemit të pronës për 10.000 mijëra familje në fshat nga veriu I jug, të cilat nuk e gëzojnë ende titullin e pronësisë mbi tokën si pasojë e mosbatimit ligjit 7501, po në kushtet kur ato janë kthyer në kufit e vjetër pa asnjë konflikt me fqinjet rreth tyre. Kanë 30 vjet që presin në tokën e strigjyshurve dhe as e shesin dot, as aplikojnë dot për financime nga shteti ose nga institucionet financiare për zhvillimin rural, sepse nuk e gëzojnë dot ligjërisht pasi e kanë të pamundur ta regjistrojnë atë tokë. Bo, po jo vetëm kaq. Fal ndryshimeve të mëdha ligjore që duhet kalojmë në fillim të vitit të ri në kuvendin e Shqipërisë, ne duhet nisim të adresojmë gjatë vitit 2020 10.000 mijëra dosje të mbetura pezull në procesin e legalizimit të tokës apo të banesës si rezultat I bllokimeve ligjore. Viti 2020 duhet shënohet si viti një serie investimesh madhore në infrastrukturë dhe në energji. Tani më jemi gati për të filluar me zbatimin e disa projekte të mëdha, të cilat jo vetëm do të impaktojnë ekonominë e punësimin gjatë kryerjes tyre, por do të kenë një fuqi transformuese për vetë Shqipërinë. Aeroporti I ri ndërkombëtar në Vlorë, rruga e re Thuman-Rogozhin, tuneli Llogaras, dy parqet e mëdha fotovoltaike në Bregdet, janë vetëm më të mëdhat e një vargu investime shtreja që do të nisin gjatë vitit të ri, të cilat, së bashku me ato në vazhdim, përbëjnë në një harg vjetor volumin më të madh të investimeve në infrastrukturë gjatë 30 viteve të fundit. Kemi zbuluar këtë vit naftë të një cilësie të lartë në zonën e Shpiragut dhe presim zbulime të reja. Kompania Shell vijon investimet, ndërsa kompania Eni nis investimet në vitin 2020 në blokun e Dumres. Brenda vitit 2021, ne do fillojmë të arkëtojmë sasi të rëndësishme në arkën e shtetit. Fal këtyre zhvillimeve të jetë pozitive në sektorin e naftës e të gazit dhe dekada që po nis do të sjellë një ndryshim historik për ekonominë shqiptare fal këtij sektori. I kemi forcuar ndjeshëm kontratat në favor të shtetit dhe do të luftojmë vendosmërisht në vimësi për një ndarje sa më të drejtë fitimit mes kompanive dhe shtetit, duke u bazuar në praktikat më të mira ndërkombëtare. Sot, këto fjalë mund të duken si fantazi festash të fund vitit, por jo, parashikimet realiste dhe jo ato më optimiste, flasim për një 10 vjeçar që do të përmbys pozitivisht parametrat ekonomik të Shqipërisë falë zhvillimeve të reja nga nëntoka e vendit. Jo vetëm kaq. Revolucioni digital do të shtrihet në fushën e luftës kundër informalitetit. Dhe përveç fiskalizimit online të transaksioneve, viti 2020 duhet të jetë dhe preludi një transformimi rrënjësor përmes instalimit të sistemit track and trace, shëno dhe gjurmo. Ky sistem jo vetëm do të nxjerrë zbuluar më në fund të gjitha marifetet 30 vjeçare në shitjen e naftës, pijeve alkolike, kafes, ujit, cigareve, medikamenteve,
por edhe forcoi shumë fish sigurinë ushqimore të këtij vendi. Viti 2020 duhet shënohet si viti I garantimit përfundimtar të transformimit infrastrukturës sonë universitare. Jo vetëm të gjitha konviktet studentore, do të kenë marrë në çdo aspekt një pamje krejt tjetër nga ajo që kishin për para protestës studentore të vitit shkuar, por me hapjen e kantierit MAF të kampusit universitar Tiranës, ne do të provojmë të gjitha, edhe njëherë, se themi atë që bëjmë dhe bëjmë atë që themi. Pakti për universitetin është për ne një prioritet I palëvizshëm dhe pas një lidhje me temperaturat politike, akademike apo mediatike. Unë nuk e di se sa prej atyre që protestuan dhjetorin e shkuar e kujtojnë më protestën e tyre, por di që nuk ka një ditë vetëm të punësime. Që kalon pa kujtuar angazhimin që ka marrë në emër të qeverisë shqiptare për studentët dhe për kushtet e tyre të jetesës. E pra, qyteti studenti, Akademia e Sigurisë dhe Artet do të jenë brenda vitit 2022 po aq të bukura sa stadiumi I ri kombëtar. Shqipëria do të ketë kampusin më të bukur universitar në rajon. U tha dhe u bë me stadiumin, po u them dhe do të bëhet për kampusin universitar. Të dashur bashkëqytetar, duke qënë se I erdhi rada dhe prioritetit fundit të vitit 2020, ju kërkoj të më lexoni drejt në sy, teksa ju shoh të gjithëve në sy. Dy fjalë për veten time. Unë nuk jam I rënë nga qielli. Nuk kam menduar ndonjëherë se jam patmeta. Përkundrazi, kam më shumë se ju. Ndoshta edhe sepse jam më I gjatë. Nuk më ka thënë kurrë mendja se jam I pagabushëm. Përkundrazi, jam më I gabushëm se sa ju. Për shkak detyrës më duhet marrë shumë më tepër vendime se secili prej jush. Pra, probabilitetet e gabimit e kanë shumë më të madh se çdo njëri nga ju. Po ama asnjëherë, kur, nuk e kam bërë në këtë detyrë një gabim të qëllimshëm për të përfituar çfarë do qoftë në dëmin e popullit apo të këtij vendi që kam nderin e madh të drejtoj. Kush më njeh më nga afër, kush punon me mua, e di se unë nuk këm ngull asnjëherë në një opinion apo drejtim të gabuar. I dëgjoj kundër argumentat shumë më tepër se sa duket, kur jam bindse të rrihem. Nuk kam vështirë të kërkoj ndjesë kur kam lënduar dikë, apo kam gabuar në vlerësimin e një vendimi. Mbase e kujtoni që kam kërkuar edhe ndjesë publike në ndonjë rast të caktuar. Nuk më kujtohet ta ketë bërë ndonjë paraarsim, por nuk është ky sidoqoftë metri me të cilin mas veten dhe as ju kërkoj të më masni në këtë metër. Jo të gjitha gjërat që kam premtuar I kam mbajtur në kohë. Ka dhe ndonjë premtim që ende nuk kam arritur ta mbaj dot. Po ama, në asnjë rast vetëm, nuk kam premtuar diçka duke ditur që nuk bëhet, për të kaluar radhën apo thjesht për vota, siç mendohet rëndom, kur flitet për premtimet e politikanëve. Kur? E para sepse nuk jam nga soi I politikanëve që gënjejnë për vota, po jam I racës atyre që në politikë I ka futur forca e besimit dhe ëndrave për ndryshim. Dhe e dyta, mendojeni edhe vetë pak. Ktheuni një sekond në kohë. Pse do të duhej të gënjeja, të premtoja gjëra që nuk I besoj as vetë, kur me fuqinë që më ka dhënë Zoti dhe me forcën politike që u theq, ku
kundështarët me thënë drejtën mundimundja edhe me qerekun e premtimeve që kam bërë. E di që jam i kritikueshëm. Do ta dini se jam më i pakënaqur se çdo kush tjetër me punën time, edhe me qeverinë që drejtoj. Po ama balta e pafundme për hajdutërira e pislloqe. Thjesht nuk më përket. Për te isha kas që është gjysma të vërtetës, gjysma tjetër të vërtetës është se unë si jam i varfër, po s'ka më ndërruar kur të bëhem as i pasur. Nuk jetoj për të fituar. Fitoj sa më mjafton për të jetuar. Nuk jetoj për saltanete, po për pasionet e mia. Jetë për mua është mundësia që më është dhënë për të lënë gjurmën time për mes dhuntive që më janë falë. Ndërsa këtë detyrë që kam, e jetoj si privilegjit më të madhë që mund t'i bëhet njeriut, të udhëheq popullin e vetë një pjesë të rrugës drejt ardhmes. Shumë e shumë për jush, miq, në faqen time sociale, pyesni gjatë ditëve të emergjencës pas tërmetit, ku e gjen të fuqi. Po ja pra, tek ndjesia në çdo qelizë privilegjit që kam, për të qenë zgjedhur juaj në detyrën më të lartë dhe pasioni për të bërë të pamundurën, për këdo që mundem, që ky vend të bëhet më i mirë për ju dhe për fëmijët e mi dhe fëmijët tuaj. Unë armik i lirisë fjalës. Po pse kur ka ndodhur që fjalëtarët e lirë ta kenë mundur dot fjalën time të lirë? Jo, unë nuk jam armik i fjalës lirë. Jam po armik i betuar i ignorancës dhe i vulgaritetit që kanë infektuar edhe burimet e lirisë shprehjes në këtë vend, duke ju helmuar përdit të gjithëve ju, familjen time po njësoj, me gjithë farsoj ligësish dhe monstruozitetesh. Dhe me që jemi këtu, as nuk kam menduar, as nuk kam kërkuar, as nuk kam mbështetur në një ligj që kufizon lirinë e shprehjes. Ka votuar në parlament, bashkë me forcën time politike, një ligj që u jep mundësi viktimave të shpifjes të mbrohen nga agresioni i portaleve mbi njeriu dhe lexuesit portaleve të mësojnë të vërtetën e njerëzve të akuzuar padrejtisht. Asnjë gjëm në këmbë nuk i fut botuzve, gazetarve, analistëve ligji kundër shpifjeve e fabrikimeve nëpër portale. Thjesht u kujton se liria e tyre nuk është armë për të cënuar publikisht dinjitetin njerëzor të kujt që teket. Shumë kujt ndër ju i dukem arrogant. Mbas sepse besoj tek bindjet, jo tek konsensusi dhe jam shumë këmbgulës në bindjet e mia. Por mbas edhe sepse fortësia për të mbrojtur bindjet, për të shkuar gjërat deri në fund më bën dukem arrogant. Mbas edhe jam gjë, nuk e di. Po kjo nuk më bën më pak të ndershëm dhe të përkushtuar në kryerjen e detyrës. Pse po ja them tani këto në këtë reflektim fundbitit? Sepse duhet të flas për Schengenin rajonal. Si një nga prioritetet tona, dhe nuk e fshet dot që më kanë lënduar shumë miq kosovar, ndjekës të kësaj faqe, as nuk mund e do të ri pa ju thënë si fillim, se unë për asnjë çmim, në asnjë rast dhe për asgjë në këtë botë, nuk e tradhtoj popullin tim, vendin tim, njerëz të mi. Dhe kur unë them popullin tim, nuk kam parasysh vetëm popullin e Shqipërisë, po dhe të Kosovës. Kur them vendin tim, nuk kam parasysh vetëm Shqipërinë, po edhe Kosovën. Kur them njerëz dhe mi, nuk kam parasysh vetëm shqiptarët në Shqipëri, po dhe shqiptarët në Kosovë. Unë tradhtar, në motra dhe vëllezër nga Kosova. Po si, kur, pse, dhe për cilën arsye tjetër në botë, përveç arsyes, mos arsyes të atyre që nuk duan të dëgjojnë, nuk duan të lexojnë, nuk duan të kuptojnë të vërtetat e thjeshtat, një procesi publik, transparent, politik dhe ndërkombëtar, të nisur këtu dhe 5 vjet më parë. Me sa duket, të tjerët kanë një zotësi që unë nuk e kam. Dhe din ta luajnë me sukses publik rolin për mua të neveritshëm, të mëmëdhetarit flakt, të patriotit përvëluar, të shqiptarit që digjet për flamur dhe vret për atë dhe, thjesht sa po flitet për shtjam. E di që momenti është gjithime ta, kur luet me emocione dhe me rena patriotike, dhe kur plagët e paharrueshme të shkuarës preken djallëzisht, për të ndezur zjarin verbus në sytë e njerëzve të prekur nga shkuara tragjike. Por koha jo, koha nuk është me ta. Koha është me drejtën dhe me të vërtetat që mund mbulohen, apo të deformohen përkohësisht, po kurse si nuk treten dhe nuk zhbëhen. Schengeni rajonal nuk është një Jugosllavi e re. Si shon ata që nuk bëjnë dot as një qeveri me dy parti në Kosovën që e duan aq shumë. Sepse me sa duket kur vjen puna tek bashkimi i forcave për ta qeverisur mirë Kosovën,
ndarja e karrigeve ka më shumë rëndësi se Kosova e mbetur në udhkryq, pa strategji, pa qeveri. Po shqyrë që janë të bashkuar bukur mirë, madje, pa dalim partije, e madje edhe me dollë stallar në Tiranë për ta hedhur Kosovën kundër vllaut të Vučićit në Shqipëri, duke ja prishur gjakun dhe erru syt njerëzve në Kosovë me dokra patetike e me rrena patriotike. Shengri Ranal nuk është asnjë plan serb për të pushtuar ekonomikisht rajonin, si shton disa që Kosovën e kanë fush për lojën e tyre politike, teksa Kosovës për ja marrin fytyrën dhe për ja tresin respektin në sytë e miqve të paqëmushëm amerikan dhe europian, pa cilët shteti Kosovës nuk do të kishte lindur dot kurrë. Çfarë mund të jetë më e dhimbshme se sa ti dëgjosh ata miq të pazëvendësueshëm të thonë se sot politikanët e Kosovës din çka duan për vete, po nuk din çfarë duan për Kosovën. Shengri Ranal nuk është, mos e dhënë kurrë zoti shqiptarëve asnjë program a marrëveshje për të amnistuar krimet e regjimit gjakatar të Miloševićit, për të harruar e Çakun, për të pafajsuar agresorin e djeshëm e për të ndaluar betejën politike me Serbinë për pranimin e realitetit dhe njohjen e Kosovës shtetë sovran. Kush i thot këto dhe shumë poshërsi tjera të këti rendi, ku hynë edhe poshërsia e madhe që unë pas kam dashur të ndaj Kosovën, ose është krejti pa aftë për të quar për para me sukses betejën politike me Serbinë, ose është krejti njënjur me çka ka përfituar prej Kosovës dhe zdo më hiqë asë një dhimje koke për të ardhën e popullit, se të vetën në base e ka siguruar për 7 breza, ose dhe dyja bashkë, ndërsa kush u beson atyre që e mbushin ajri mes nesh, me këtësoj helmi patriotik, Gabon. Shengri Ranal është një domosdoshmëri historike sot, kur betejë e jonë, po jo vetëm e jona, shqiptarve po e krejt vëndeve të këti rajoni, është zgjerimi i hapësirës lirisë së lëvizjes për njerëzit, mallrat, shërbimet, kapitalet, veç ata që s'duan ta shojnë, apo s'din të lexojnë, nuk e kuptojnë se Shengri Ranal është rruga e vetme për Shqipërinë e për Kosovën, që të thyejmë barierën kufitare mes veti dhe të garantojmë lirit plot lëvizje mes dyja shteteve, për njerëzit, për mallrat, shërbimet dhe kapitalet. Shengri Ranal nuk sjell asgjë të re në aspektin e marrëdhënieve politike mes Serbisë e Kosovës dhe as në aspektin e marrëdhënieve politike mes Shqipërisë e Serbisë në raport me Kosovën. Qëndrimi ynë në këtë drejtim as ka lëvizur, as nuk lëviz. Ne jemi një dhe kemi të njëjtin qëndrim. Pik. Unë besoj fort ama se Shengri Ranal jo vetëm nuk e dëmton Kosovën në betejën politike me Serbinë, për arritjen e një marrëveshje përfundimtare, të drejtë dhe të plotë për njohjen e saj nga Serbia, po përkundërzi, e ndihmon. Kush ndërzoi të rinjtë që i frynti zjarri kundërshtie është kundër Shengrit, sepse parashet pasojë ekonomike negative për Shqipërinë e për Kosovën, thjesht nuk di se çfarë flet. Nërsa kush është kundër Shengrit Ranal, për shkak të shkuarës, duhet pyetur se si e ndihmo ka Kosovën vetë përjashtimin nga jenisëm që ka të paktën 5 vjetë që diskutohet dhe dakordsohet për gjatë procesit Berlinit, ku Kosova ka qënë gjithnjë e pranishme në nivelin më të lartë dhe ka qënë gjithnjë dakord në trujesë. Ne, Shqipëria, kemi arritur të abinim Serbinë. Po, po, unë kam arritur të abin presidentin e Serbisë, që asë mos e kushzoj trujezën me asgjë që në ndanë ne me Serbinë për Kosovën dhe që ndanë Kosovën me Serbinë, asë mos pretendoj që Shqipëria dhe Kosova të mos e bëjnë marveshje në revizës lirët njerëzve të madhërve në kufi, në rrasë se Kosova nuk pranon të bëj të njëtën gjë me Serbinë në të njëtën kohë. Ditën që Serbia nuk dhe të qëndron të kësaj pike e themelore zdo kishte më trujezë ku Shqipëria të merte pjesë për këtë proces. Kjo do të thotë që Shengri Ranal na jep ne, Shqipërisë dhe Kosovës, mundësin të bëjmë atë që nuk e kemi bërë dot për vite e vite të tëra. Sepse jo vetëm Serbia, po as Washingtoni, as Bruxelli, nuk na e kanë lejuar kursesi, madje na e kanë hedhur në fyt, sa herë kemi përmendur, hapjen e kufirit mes nesh dhe krijimin e një zone të vetme ekonomike. Tani, ndjes, po nëse flasim argumenta jo me emocione, unë ende nuk e kam dëgjuar një argument vetëm racional
kundër këtij projekti rajonal të mbështetur pa rezervë edhe nga Shtetet Bashkuara edhe nga Bashkimi Evropian. Ashtu sikundër ende nuk kam gjetur në historinë e post-konflikteve të përgjakshme në Europë në botë ndonjë rast kur arritja e paqes ka ardhur me retorikën e luftës dhe me të sjellurit si në luftë vite tëra pasi lufta ka mbaruar dhe armët ja kanë lënë vendin politikës dhe diplomacisë. Bashkimi Evropian vitin e ardhshëm do të vendosë 1.2 miliard euro në mbështetje të Bashkimit Rajonal. Po edhe pa këtë, rritja e Bashkimit Rajonal dhe pjesëmarrja e dyja shteteve shqiptare në këtë dimension të ri bashkëpunimi është një premisë më shumë që të rritet jo vetëm ekonomia e vendeve tona, po që të përmirësohet edhe klima e përgjithshme dhe të krijohen kushte më të favorshme për vetë dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Madje unë, personalisht, asë nuk e dyshoj se sa më shumë ne të përfshihemi së bashku Shqipëri e Kosovë në dimensionin rajonal, aq më shumë fuqizojmë dimensionin e realitetit tonë ndërkombëtarisht edhe në sytë e Serbisë. Aq më shumë ndihmojmë veten në rrugën drejt njohjes plot e përfundimtare të Kosovës nga të gjithë. Siç e thash në fillim, ne nuk kemi kohë për të humbur në asnjë drejtim. Tërmeti është një shtysë e fortë për gjithë ne. Që të prodhojmë më shumë energji pozitive dhe shpenzojmë më pak energji negative. Mundësit janë të gjitha për të shfrytëzuar, jo për të humbur. Dhe asnjë mundësi për të zgjeruar rrugën e të ardhmes nuk mund të humbet në emër të shkurës. Motra dhe vëllezër, teksa lëm pas vitin 2019 dhe me drejt duam shumë më tepër, jo vetëm sa çfarë na dha ky vit i vështirë, por në përgjithësi për vendin, familjen e fëmijët tan, mendojnë se të qoftë ku ishim 10 vjet më parë. E di e kam të qartë që shumë kush ka ju do të hidhen fyt tani dhe më thoshte ohu, kush e di sa shumë gjëra për botën që fluturon e për Shqipërinë që mezi ecën. Po në fakt nuk është kështu. Nuk është as pak kështu. Dhe jam gati të debatoj me ditë e me netë me ju për këtë. Po natyrisht ky është rasti për të bezdisur me shifra, me fakte, por është rasti për të thënë se ndërkohë që një vit i ri po vjen, me një dekadë të re për para nesh, mendojnë dhe ju bashkë me mua, se sa dhe si mund të bëjmë ne shqiptarët për Shqipërinë, 4-5 herë më shumë se sa në dekadën që po lëm pas. Është jo vetëm e mundur, por është ajo që duhet bëjmë. Zoti qonë dritë, a qonë edhe tërmete, dhe nuk qonë dhurata mbi këtë tokë, të cilën e kemi ne për detyrë ta bëjmë më të mirë, më të sigurt dhe më të begat për fëmijët tanë. Është detyra jonë mos i trëmbemi të përpjetave sfiduese të së ardhmes dhe të mos rrëshqasim në tatë pjetat dhe përbaltura të shkurës. Është sfida jonë të mos dorëzohemi para vështirësive në arritjen e rezultateve dhe të mos e gënjejmë veten me rezultatet sa hapen mbyll sytë që arrihen vetëm në muhabetet e kafeneve e të çadrave mediatike. Është e jona dhe vetëm e jona e njerëzve përtej kufirit të adoleshencës që mos e humbasin durimin në përbajmë e realitetin dhe të mos e lëshojmë gojen e vetën në megjelisin e komunikimit të ullët, sharjeve e shpifjeve, që rezikojnë të infektojnë pak thim, si një smundje kronike edhe fëmijët tanë. Ky vënd i ka të gjitha që ne t'ja dalim në kryet për pjetës, ku po njitemi me vëshirësi për t'a bërë Shqiprin shtet, normal, funksional, social. Dhe ne duhet të kemi vullnetin, vendosmërim për kushtimin dhe me të gjitha vetëdijen se kjo kërkon kohë, durim, punë dhe bashkim. Bashkim në qëllime, jo mbindje politike. Bashkim fuqish pozitive, jo forcash politike. Bashkim për të jetuar në një vend ku askush nuk duhet të jetë kurrë. Unë falenderoj nga zemra të gjithëve, juve që më keni besuar, mbështetur, inkurajuar, po dhe juve që nuk më keni besuar apo më keni gjykuar keq, po si të qoftë, keni marrë mundimin dhe më keni ndjekur në punën time. Në fund ditës, koha ikën, vitet ikin, kryeministrat vinë e shkojnë, të gjithë jemi kalimtarë në këtë botë, çka mbetet është Shqipëria dhe kombi ynë mbi këtë tokë. Ne të vazhdojmë të bëjmë së bashku më të mirën për Shqipërinë e për kombin shqiptar dhe më e mira u bëft për ju dhe gjithkënd juve ju do zemra. Gëzuar vitin e ri 2020 dhe arti lehtë me shëndet dhe mbarësi në familjet tuaja. Zoti e bekoft Shqipërinë.